Lidhja e tyre e dashuris i bëri ata ndërmë të komentuarit e përputhë. Prej muaj shtëndar, Teja dhe Bearti vazhdojnë të ndiqen me interes dhe të bëjnë lajme veprimet e tyre. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Së fundmi Teja ka qenë target i ndjekësve të saj, të cilët e akuzojnë atë për ndërhyrje në fotografi që publikon. Humbja në peshë ishte shumë publike për ish konkurentën e përputhen, e cila ju nështrua ndërhyrjes për vendosjen e balonit gastrik, por duket se akoma nuk ka arritur pamjen e dëshiruar që mos të ketë nevoj për ndërhyrje. Pikërisht për këtë pjesë ajo është thumbuar nga ish i dashur i saj. Pa filter, pa Photoshop, jam i sigurt me mënyrën se si dukem, se si flas, si mendoj. Shkrua naj duke zbuluar trupin ku shfaqet i zhveshur dhe vetëm me peshkir. Për të forcuar dyshimet se ishte kundër Tejas, ish konkurenti ka hedhur edhe një foto tjetër ku shkruante: "Dis, ndoshta."